Ekzekutimi mafioz mbrëmë në Durrës nuk është vetëm tregues i përkeqësimit të rendit në shkallën më të lartë. Por më rënda është përfshirja drejt për drejt e një pjese të strukturave të policisë. Viktima Çollaku ishte nga të ndaluarit e parë dhe i dyshuari kryesor për vrasjen që ndodhi në Durrës në mes të qytetit në fund të dhjetorit, ku u ekzekutuan Ervin Kodra dhe miku i tij. Policia jo vetëm e shoqëroi viktimën e mbrëmshme për vrasjen e Kodrës, por po e mbante gjithkohon në vëzhgim. Megjithse ishte në mbikëqyrjen e policisë, megjithse policia kishte informacion për përfshirjen e mundshme të Çollakut në vrasjen e dy fish të dhjetorit, sërish, katër vetë të armatosur e të veshur me uniformë policie e rrëmbejnë në mes qytetit viktimën, e lidhin dhe e ekzekutojnë duke larë të sapet e tyre. Këto lloj rrëmbimesh dhe ekzekutimesh, si në rastin e Stafukus në Fushkruj, kanë firmën e kokave të krimit në vend, kanë firmën dhe vulën e miqve të Samir Tahiri. Lehtësia me të cilën bandat rrëmbejnë dhe vrasin, vjen nga lidhja e tyre drejt për drejt me ministrin e brendshëm.